Sot kemi përzgjedh një proteinë pulën, pikërisht mishin e bardhë pulës. Sa të rëndë. Tash biftekun. Just një sekond, se këtu ka bo do sos të mirë. Përshëndetje, unë jam shef Fidan Haziraj, përndryshe profesor edhe tek Instituti për Aftësim Profesional, KTC, këtu në Fushë Kosovë. Sot kemi përzgjedh një proteinë pulën, pikërisht mishin e bardhë pulës. Do të bëjmë një kombinim, bëjmë disa premje të perimeve dhe të bëjmë një kombinim pjatës, shpresoj t'ju pëlqej. Fragmente të saj që në fund me dal komplet, apo pa kripë biber edhe vaj që ti aty. Po, po, do të shkruaj tani. Po. Sa të rëndë. Tash do të me gjetë një. Sos kere kemi për pulën, file pule, pastaj hedhim disa perime të fërguara, cilat përbëjnë prej karotës, Kungullesh, patligjon të zi, spec të kuq, spec gjelbërt, gjitha vitaminat, mineralet që na duhen, janë shumë të rëndësishme. Kështu. Edhe Garniturën ngopëse, domethonë karbohidratin cilin nëse për pulën e kemi, domethonë orizin. Pak i zbukurojmë për pjatën, se na hajmë edhe me sy njëjtë sikur me gojë. Dikush e preferon sosin përmi, dikush hiq, dikush anash. Zakonisht a mirë me e lon pak anash, do të vendosin vetë. Ta do me thonë Kjo është pjata e pulës.